Ma hai calcolato scemo di trippare, la scuola della tia sta registrando. Ma che batteria? Ciao, c'è un problema nella camera, mi hanno chiesto il porto, puoi dire sulla camera. Kjo mund të këtë ndodhur për 20 minuta ndodhur për 8 minuta. Po, ju kryesisht prisni njerëz këtu klientel këto. Këtu jo, absolutisht, tek ajo zyra aty po, kurse këtu jo. Mund ta njohin si vend, po patjetër që ata diçka kanë marrë informacione, nuk bëhet fjalë fare. Por këtu nuk presim asnjëherë njerëz, njerëzit tek zyra më tani i presin. Këtu është vetëm arka. Në dy muaj ti ishte të fërë. Po dhe kjo? I bëjmë këtu brenda? Që nga këtë të amë? Kjo, ne këtë kemi futur këtu me mjetë, me vinxha, me piruna. Nuk e di si e ka lëvis nga vëndi, se kjo ka qenë atje. Oh. Kush ban qelsat e vetë? E pëstaj këtu kanë bërë edhe masakrë. Këtu kanë në për të vjetër edhe... Nuk ka jeti... Para nga vjetë, ditës telefonovat sa që nga fjeri. Çfarë ka ndodhur? Atëherë siç e patë dhe vetë rreth orës 3 të mëngjesit, këtu vinë disa grabitë, futen brenda në ambientet e punës dhe siç e pa zyrat kanë shkatruar gjithçka. Aty kanë shkatruar dhe kasafortun, e cila ndodheshin vlera monetare, por dhe dy çelësat të makinave që ne sa i kishim bler. Çelësat ndodheshin në kasafort, i kishim lënë për efekt sigurie. Dhe aty ishte e lehtë për të marrë makinat. Rreth orës 3:20 këta i kanë marrë makinat dhe kanë ikur që këtej. Në mëngjes kur ngrihem dhe shoh, ishte çdo gjë është shkatruar, siç e pa dhe juve. Ju edhe banoni këtu, keni ndier diçka? Po, neve rreth orës 3 unë ndjeva diçka, po nga që Alpstari punon me zhurma shumë të mëdhaja dhe shpesh herë dalim, menduam se do të ishte puna e Alpstarit që zakonisht ata punojnë. Është hera e parë që bini prej grabitjeve? Jo, kjo nuk është hera e parë. Te neve kemi patur edhe raste të tjera, por jo të kësaj natyre, jo si këtë radhë. Duke parë atë që ka ndodhur, mendoni se është dikush që e njeh mirë këtë territor? Nuk mund të them gjë për këtë, pasi vetë fakti tregon sepse kjo punë ka qenë mirë organizuar e studiuar, por unë nuk mund të flas për emrat konkret. Ju keni kamera sigurie në objekt? Kemi kamera sigurie, por nuk janë të nivelit. Funksiononi në momentin që kërkoj gabim? Për momentin nuk kanë funksionuar kamerat. Nuk kanë funksionuar. Pse? Dhe ndofta neglizhenca jonë, nuk dishtë të. Kjo është realiteti. Ju e keni denoncuar tashmë gabitjen e makinave dhe shumën slegve. Çfarë kërkoni? Ne nuk kërkojmë asnjë gjë, të gjenden grabicit dhe të na kthehen sendet e vjedhura. Jeni të friksuar në këto kushte duke qenë se edhe banoni këtu? Si edhe? Jeni friksuar në këto? Po të friksuar jemi, totalisht jemi të friksuar, jemi të pambrojtur, jemi... Të friksuar jemi. Përderi sa nuk ka siguri, nuk ka mbrojtje, nuk hap do derë një shtëpis, të thotë që jemi të friksuar. Pasaj vetë këto njarje të bëjnë që të friksuash. Kemë dojnë konflikt mundëshëm që mund të ju qojë gjithë kushmë gjithë? Jo, absolutisht, nuk kemi konflikte, me asë këndë, nuk kemi konflikte. Kur flisni për grabicit, mendoni se sa persona kanë qenë? Mendoj se mund të kënë qenë mbi 3 persona. Sepse marja 2 makinave, lëvizjet që kanë bërë ta njerës, kanë qenë disa persona. Mendoj se më shumë se 2 persona kanë qenë.